Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se po takohemi në emisionin shpirtëror jam mes nesh. Emision ky që i kushtohet trashëgimisë kulturore e shpirtërore. Në këtë epizod ndodhemi në xhaminë e Allaxhës në Shkup për të mësuar më shumë se cili është historiku i kësaj xhamie. Dhe jo vetëm pra se çfarë karakterizon atë, cila është specifika dhe tradita e kësaj xhamie, ai i cili na shoqëron në këtë bashkëbisedim është imami i kësaj xhamie, Lokman Efendi Kamberi, me të cilin do të flasim për të gjitha detajat. Hoxhë nderuar, ky emision i kushtohet trashëgimisë kulturore dhe shpirtërore, objekteve të kultit dhe historikut të tyre. Kur jemi tek xhamia e Allaxhës, cili është historiku i kësaj xhamie? Pikës pari, faleminderit për nderin që na i keni bërë neve, xhamias, dhe që keni marrë këtë hap të mirë, i cili janë shtyvishëm dhe ka nevojë ky popull që të ndërgjon historikun jo vetëm të kësaj xhamie, po të gjitha xhamive, të cilët janë të vjetra që i kemi trashëguar dhe i kemi gjetën, elhamdulillah, dhe po mundohemi t'i përmbajmë ashtu si kanë qenë. Pra kjo xhami, emri i saj është xhamia Allaxha, që në gjuhën tonë do të thotë xhami e larme. Përpara ka qenë e larme dhe pastaj me kohë, me siguri, më thonë, ka këtë pamje. Daton dhe është ndërtuar në vitin 1438-39. Ka ndërtu Ishak Beu. Ishak Beu, kër e ka ndërtu në ata vite, një prej xhamive më të vjetra të Shkupit është kjo xhami, xhamia Allaxhës. Ishak Beu, prej disa ndërtimeve që i ka bën në këtë vend, të pakta janë, ajo më kryesori është kjo xhami, që e ka ndërtu atëherë. Dhe atëherë, si që thuhet në histori që kemi lezu, dhe kemi ndëgju brez pas brezi, se këto nuk ka patën mahal, lagje. Në thonë, e vetëmja ndërtes që ka qenën, është ndërtu xhamia e Allaxhës. E ka ndërtu Ishak Beu. Pastaj me kohë, është ndërtu edhe lagja, afër rreth kësaj xhamie, e cila i thojnë lagja e shtëpive të bejlerëve, apo të agallarëve në atë kohë, të pasanikëve të asaj kohë. Dhe tradita si tradite, kësaj xhamie në atë kohë, pasi që është ndërtu edhe xhamia, është ndërtu edhe lagja, këto edhe një medreze e vogël, thuhet që ka qenë, dhe ka qenë një dhomë, e cila dhomë ka shërbi për misafir, të cilat se ka qenë edhe tregi, pazari afër, do më thonë, kanë kalu njerëzit në atë dhomë, kanë pushu, sa kanë mund me pushu, sa kanë patë kohë, dhe kanë hesan. Këta kanë qenë po udhëtarët të cilët kanë ardhur prej larg, ndoshta edhe prej fshatrave në atë kohë, në atë dhomë kanë nejtën, kanë pushu, po thotë që ka qenë ajo dhomë edhe me kuzhinën e vetë. Ka luajtur edhe rolin e kuzhinës. Po, ka luajtur rolin e kuzhinës popullore, për ata të cilët kanë qenë udhëtar, kalimtar që kanë kalu në këtë vetë. Me që kjo xhami ndodhet këtu pra në mesin e çarshis, i themi, afër pazarit, është një xhami e frekuentuar, çfarë specifikon këtë xhami? Do thonë, kjo xhami që ka, elhamdulillah, xhamat, unë e kam gjetën kështu, edhe kam ndëgju që gjithmonë këto, po edhe sot e kësaj dite, shembull, kjo xhami dallohet prej xhamive tjera, është xhami pazari, është xhami qyteti, është xhami që njerëzit kalojnë siç ka qenë më herët, edhe tash këtë kohë vinë njerëz të cilët janë udhëtar, kalojnë prej specifikave që dallohet prej tjerave. Xhamia është kjo, është me xhamat. Elhamdulillah, gjithmonë ka qenë edhe sot e kësaj dite vazhdon që kjo xhami të jetë. Kjo xhami, xhamati i kësaj xhamie më së shumti janë ditën, do më thonë, sidomos drek edhe ikindi. Këto, më thonë, ka gjithherë edhe tash, akşam dhe yatsia dhe sabaj janë më pak sepse është xhami çarshie, xhami pazari. Sot e kësaj dite edhe më herët edhe sot e kësaj dite në këtë xhami namazet e shembull akşamit edhe të yatsijës, sidomos në veçanti namazet e yatsijës gjithmonë falen me hatme që dallohet prej disa xhamive tjera. Kjo e specifikon. Po, e specifikon këtë xhami dhe me talebe, tash edhe kohën e fundit ne jemi mundu që përngjajmë asaj të kaluarës që ka qenë në atë kohë, kër e ka ndërtu Ishak Beu,
që e kanë detyruar edhe xhamin edhe Tyrben e ka ndërtuar. Në Tyrbe është ta qenë një prej gjeve të Isak Beut, më thonë varri ati. Këto kemi përballë, e kemi edhe mektebin, i cili mekteb, më thonë shfrytëzojmë edhe për ligjërata javore që kemi me rinin, me të rit, dhe pjesa nalta është sektori i femrave, po do një herë më zdash Zoti që dikush të mbese rrugës, kemi dhomë edhe për ata, edhe pse janë të rralla tash në këtë kohë në fundit, po si do që kjo është ajo e cila kjo xhami specifikohet edhe dallohet edhe për nga xhamati të esnavëve, edhe për nga hafizi i cili është këto na i falë, Hafiz Bejtullahi me hatme namazin e xhamisë, taravia verës tonë gjithmonë e kemi falën, e kemi shfrytzuar, e kemi falë jashtë në bord të xhamisë, do të thonë kemi qenë mrenda, po jashtë, dhe këto janë disa prej ata të cilët të shkurta që po karakteristikat që po i përmendim. Në muajin e bekuar të Ramazanit, përveç agjërimit edhe lutja zë një vend shumë të rëndësishëm në jetën e besimtarëve. Zoti në Kur'anin në Fisnik thot: "Ju lutuni e unë do t'ju përgjigjem." Të nderuar shikues, në këtë emision do të trajtojmë temën pra vlera e lutjes në kohën e iftarit dhe të syfyrit. Hoxhë i nderuar, kur jemi tek ajeti të cilën e citova, pra Zoti thot: "Ju lutuni e unë do t'ju përgjigjem." Çfarë në kuptoj? Pra, falënderimit i takojnë Allahut dhul xhelal, salat dhe selamet qofshin për shpirtin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallamit. Pra shfrytëzoj rastin së bashku me juve që besimtarëve të uarojmë muajin e shenjtë të Ramazanit, dhe është Allahu që to pranon gjitha lutjet, ibadetet, agjërimin e tyre. I nderuar, ajetin koranor që e përmende, ku Allahu dhul xhelal pra thotë në ajetin koranor, për e përmendje edhe në gjuhën arabe dhe me përkthim, sikur që edhe ju e përmendet: "Ud'uni astajib lakum", ju lutunu, bëni dua, kërkoni prej meje dhe unë ju përgjigjem. Allahu në këtë ajet koranor ju ka drejtuar gjithë ummetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallamit, edhe në veçanti në fillim dhe Muhamedit sallallahu alaihi wasallamit. Por kjo nuk do të thotë që profetëve tjerë jo, të gjithë profetëve prej fillimit të profetit të parë të Ademit dhe deri në fund, po edhe deri ditën e gjykimit, Allahu gjithkujt i drejtohet. Dhe kjo vlen prej momentit që ka zbrit kjo ajet kuranor deri në ditën e gjykimit: "Ud'uni astajib lakum", lutuni, kërkoni, lipni prej meje, sepse unë kam shumë dhe unë ju përgjigjem juve. Me një ajet kuranor tjetër që i ngjan këtij ajeti kuranor, Allahu dhul xhelali thot Muhamedit sallallahu alaihi wasallam: "Idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib", ja Muhammed sallallahu alaihi wasallam, o i dashur, nëse robët e mi pjesin për mu, dojnë të vesin, të lipin diçka, tregoju atyre se unë jam afër. Le të kërkojnë, le të lipin, le të bëjnë dua se unë jam afër tyre në çdo moment. Dhe për atë Allahu pra dhe në ajetin që e përmendë thot: "Lipni, bëni dua se unë ju përgjigjem", sepse kur thot Allahu unë ju përgjigjem, ka me çka të përgjigjet Allahu dhul xhelal. Ne jemi të varfër, ne jemi të zhdukur, ne jemi të humbur, po Allahu dhul xhelal gjitha ata të mirët i ka dhe atij asgjë nuk i mungon. Për atë dhe zotohet Allahu dhe thot: "Lipni se unë ju jap. Bëni dua se unë u përgjigjem lutjeve dhe duave tuaja."
Ne me këtë e kuptojmë që pra krijuesi është mëkatfalës, është bujar, është i lartë, është paqëdhënës dhe në bazë të cilësive të tij ai pra i drejtohet njerëzimit me këtë retorik që kërkoni nga unë ato çfarë e dëshirojnë. Ka një kusht, ka një kriter për t'u plotësuar lutja? Po, patjetër që kushtet dhe kriteret për pranimin e lutjeve ka të shumt. Unë do të përmendi një e cila është kryesore. Një e cila është kryesore. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me një hadith prej haditheve të tij që ka përmendën dhe sot e kësaj dite vazhdon të përmendet dhe ja vlen të përmendet dhe ja vlen që secili që bën dua ta ketë parasysh këtë hadith dhe këtë kusht i cili është kryesor, jashtë asaj sinqeriteti me zemër të paqt, thot Muhamedi alayhi wasallam, thot e tregon shembull të një personi, të një robi i cili bën dua, lutet te Allahu dhul xhal, mirë po, komplet trupin e vet, komplet veshmbathjen që e ka në trupin e vet, e ka jo halal, në mënyrë të paligjshme, në mënyrë që Allahu ndalon, thot Muhamedi alayhi wasallam, fa anna yustajabu le. E këti si Allahu të ja pranojë duan edhe lutjet, kur ki komplet është i ushqyer me haram, me ndalesa, është pije, e ka të mbusht trupin e tij me ujë, me lagje që Allahu i ka ndalu, veshjen e ka komplet, po ndoshta edhe me qenë ulemat, dietar thojnë edhe një pull prej pullave të këmishës, nëse është e përzime me haram, është problem pikpjeqje, lutja dhe duaja. E Allahu prej kushteve kryesore e ka që të jetë komplet halal, të jetë në mënyrë të ligjshme në rrugën në të cilën rrugë Allahu ka deshtën dhe ka leju. Ndodhemi në muajin e agjerimit, pra dhe cila është vlera e lutjes në kohën e iftarit dhe të syfirit. Pse Zoti i dha kaq shumë të themi rëndësi këtyre dy momenteve? Allahu dhul xhelal pra në këta dy momente përmend përmes profetit të tij Muhamedit sallallahu alaihi wasallam i dha vlerë në përgjithësi lutjes edhe duas që e përmendëm më herët, ku Allahu dhul xhelal thot lutuni, bëni dua se unë ua pranoj lutjet, në përgjithësi në çdo moment Allahu lutjet i pranon. Mirë po, ka përmendën në për disa kohëra, në për disa momente, po ndoshta edhe në për disa vende ndonjëherë, janë të veçume lutjet të përgjithshme dhe lutjet të veçantë, të kohës së ngushtë. E lutjet të cilët janë të përgjithshme, Allahu dhul xhelal në çdo moment, sikur që thot, idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Nëse robi kërkon lip, unë jam aty afër, jam në çdo moment. Mirë po, në disa momente unë duat dhe lutjet nuk i kthej mbrapa. Dhe këtë e përmend pikërisht këtë që e përmendet në iftar. Kur të afrohet iftari, thot Muhamedi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Allahu nuk e kthen mbrapa një lutje dhe një dua të robit të tij i cili para se të thirrë ezani apo të kaloj koha e agjërimit, ai i cili bën dua dhe lutje, se është kohë në të cilën kohë robi i tij mashtrohet në shumicën e rasteve, duke i shiqur sahanët në sofër, në tavolinë, dhe habitat, dhe rrallë njeri, rrallë dikuj, ndoshta edhe ka edhe shumë, po më përmendoj rrallë që të nërë dhe... Sepse është i privuar nga ushqimi. Edhe mu ndodhë të njëherë, se mi njerëzne, edhe qkon mendja të ushqimi, se pas i ban ate, pas i ban këte, dhe harron atë e cila është kryesore, e cila është lutja, ka thonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, një robit të Allahut, të cilit i zverdhët ftyra, i shkrumohën bust, dhe kur të ullët në sofrën e iftarit, me pritën, me ardhë koha e iftarit, me thirrë ezani,
ai i cili i çon durr te Allahu dhe thotë o Zot, më fal, o Zot. Gjitha lutjet të cilët i ka ai në shpirtin e tij dhe në mendjen e tij, Allahu i thot Muhammed Mustafas, ja Rasul Allah, tregoj ummetit tanë se në atë moment çfarë të jetë lutje në të jetë, nuk ja u kthej mbrapa. Kemi dëgjuar shpesh herë edhe në për ligjërata, në për predikime të ndryshme, pra qoftë nga Kurani, por qoftë edhe nga tradita e pejgamberit, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi të. Janë disa kategori të njerëzve të cilët ju pranojnë lutjet, cilet janë ato? Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në hadithe, ka hadithe të ndryshme, po e përmend mbi një hadith, i cili hadithi tregon disa kategori, të cilët 3 kategori tregon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Thalatha tustajab da'watuhum, thot 3 persona, 3 njerëz janë të cilët duat e atyre, lutjet e atyre pranohen dhe nuk kthehen mbrapa në asnjë mënyrë. E kanë vetë o i dashur, cilët janë ata? Ka thonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në fillim, edhe pse nuk kemi në atë temë, por shkurt i përmendi dhe dalmi te ajo e cila është kryesore. Thot imamun adil, një udhëheqës i drejtë, një udhëheqës i cili e ka parasysh dhe kujdeset për popullin e vet, për ummetin e vet, për ata të cilët i udhëheq, udhëheqës. Vepron me drejtësi. Me drejtësi vepron dhe nuk ja u ha hakun atyre, nuk i shkel atyre dhe nuk ju bën pa drejtësi. Një është ai i cili Allahu ja pranon duan, udhëheci i drejtë, për të cilën për fat të keq kemi mungesë në përgjithësi. Jo vetëm ne këto ne, po në gjithë botën, Zoti inshallah. Si fenomen. Si fenomen, Zoti inshallah të gjithë i ban prej atyre të cilët janë nën kënaqësinë e Allahut, në rrugën e Allahut. Dhe e dita, një personit të cilit i bëhet pa drejtësi, i bëhet me një fjalë në termin islam që përmendet në termin e Kurani Kerimit, termin e haditheve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, termin e gjithë ulemat që e përmendin, që i bëhet zullum, i bëhet pa drejtësi. Thojnë dietarë dhe ulemat dhe vetë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e ka përmendur se ka thonë, shërbim më të madh nuk ju ka bën atij që ju ka bën pa drejtësi, prej atij i cili është që bën pa drejtësi, qoftë udhëheqës, qoftë hosh, qoftë kush ke, shërbim më të madh nuk ju ka bën atij sesa që ju ka bën pa drejtësi. Pse? Sepse atë do ta gjejë te Allahu, edhe në këtë dunjë, në këtë botë, që Allahu ja pranon duat, Allahu nuk i kthen lutje mbrapa, dhe në atë botë do të gjejë diçka e cila për sabrin dhe durimin që e ka bën. Dhe e treta, thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, dhe agjërusi i cili deri kur të vjene koha e iftarit, Allahu këto e ka xhanu, dua të përgjithshme, dua në çdo kohë dhe dua e veçantë në kohën e iftarit. E këto Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk e ka përmendur vetëm kohën e iftarit, po e ka përmendur përgjithësi, prej kohës së imsakut kur fillon agjërimi deri në momentin kur mbaron agjërimi, ka thënë wasaimu hatta yuftir. Ai i cili është agjërueshëm pa marrë parasysh në cilën kohë të bëjë dua dhe lutje, Allahu atij duan dhe lutjen ja pranon dhe nuk ja kthen mbrapa. Me një fjalë, nuk ka perde ajo lutje dhe ajo dua. Këtë e ka specifikuar. Po. Hoxhë nderuar, unë të falenderoj shumë që ju gjetët kohë hapësirë për të folur për këtë temë. Të falenderoj. Faleminderit edhe për juve, Allahu ju kënaqë gjithëve juve dhe shikuesit e juaj. Faleminderit edhe për juve. Të nderuar shikues, këtu jemi në fund të këtij episodi deri në emisionin e ardhshëm. Mirupafshim.